Mirë, jemi rikthyer në studio, do të flasim për sezonin turistik, për trashëgiminë tonë historike dhe kulturore, e cila është shndërruar në një atraksion të fortë turistik. Rreth 20.000 turistë kanë vizituar Kalanë e Gjirokastrës vetëm gjatë muajit qershor. Do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë në këtë moment gazetarin tonë Blerim Kore, i cili ndodhet së bashku me drejtorin e monumenteve të Gjirokastrës, Ardis Duka, për të na treguar më shumë për atë çfarë duan turistët në Gjirokastër, për Kalanë, sa tërheq se është ajo për ta, por edhe objekte të tjera të cilat vizitohen nga turistët vendas dhe të huaj. Blerim, përshëndetje. Përshëndetje, Esmeralda. Përshëndetje dhe zotit Duka. Atëherë, po ja lë ju linjen për ta treguar diçka më shumë për... Ashtu si që theksuat edhe juve, unë aktualisht ndodhem në Kalanë e Gjirokastrës, ku me gjithë përfundimin e festivalit folklorik kombëtar, sërish këj monument kulture, një prej vlerave të trashëgimisë kulturore dhe historike, jo vetëm për Shqipërinë, po edhe më gjerë për rajonin, vazhdon të vizitohet nga turistë vendas dhe të huaj. Si që shikoni në sfond, janë grupe turistësh, është numri konsiderueshëm turistësh vendas dhe të huaj, të cilët vizitojnë kështjellën e Argjiros, duke u impresionuar nga vlerat e saj historike dhe arkitektonike. Dhe ajo çka është për t'u theksuar është se gjatë muajit gusht, më falni, gjatë muajit qershor, kjo kala është vizituar nga rreth 20.000 turistë vendas dhe të huaj. Apo jo, zoti Duka, cila ka qenë vizitueshmëria gjatë kësaj periudhe? Një ratë parë përshëndetje, Kalaja e Gjirokastrës gjatë periudhës së muajit qershor është vizituar në më shumë se 20.000 vizitorë, pasi në periudhën e festivalit Kalaja e Gjirokastrës ka qenë hapur për të gjithë vizitorët dhe pjesëmarrësit e festivalit në mënyrë të pavarur. Dua të theksoj faktin se në fillim të këtij muaji, do të thotë muajit korik, kemi një trefishim të numrit të vizitorëve të matur në krahasim me vitin e kaluar. Aktualisht jemi në shifra ditore rreth 20.000, rreth 1.000 vizitor ditor, në ditët e para të muajit korik, dhe kjo shifër pritet të rritet. Gjithashtu dua të evidentoj se gjatë periudhës të 6 mujore të këtij viti, Kalaja e Gjirokastrës vizituar në më shumë se 60.000 vizitor vendas dhe të huaj. Gjirokastra aktualisht është kthyer në qendrën dhe thoja dhe kombëtare të vizitorëve dhe të turistëve, pasi duke patur parasysh që kemi një numër shumë të lartë monumente skulpture, por edhe vetë qyteti Gjirokastrës është pjesë e trashëgimisë botërore. Siç e përmendë juve, nuk është vetëm Kalaja pjesa më e vizituar, por kemi edhe muzeun etnografik, kemi shtëpinë e Ismail Kadares, gjithashtu kemi edhe disa objekte karakteristike që përfaqësojnë vlerat unikale të këtij qyteti, siç janë shtëpia e këndullatëve apo shtëpia e zekatëve. Gjithashtu evidentojmë faktin që Gjirokastra në administrim të saj ka edhe dy site arkeologjike shumë të vizituara, siç është Parku Arkeologjik i Antigones apo dhe Parku Arkeologjik i Adrianopolit. Kemi edhe disa tipologji të ndryshme objekte, si janë urat apo objektet e kultit, kishat, të qet apo dhe xhamit. Po ardhisë në vinë më shumë këta turistë. Kuptohet që vitin e kaluar kemi pasur turistë nga Italia, Spanja, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra nga e gjithë bota. Aktualisht këtë verë, çfarë konstatohet më tepër? Siç e përmendë juve, vazhdon trendi i njëjtë. Në Kalanë e Gjirokastrës vizitorët spanjoll kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë numrin më i lartë i vizitorëve dhe i nacionaliteteve, por gjithashtu kemi italian, gjerman dhe francez, të cilët janë të përhershëm në këtë kala, por edhe nga vendet e largëta si në Japonia apo Korea kemi patur shumë vizitor, pasi evidentohen edhe gjatë bisedave me ta. Mendon që organizimet të tilla si festivali folklorik kombëtar lënë gjurmë dhe promovojnë vlerat e qytetit të Gurt për rritjen e vizitueshmërisë? Siç edhe ju e përmendët, siç edhe u vre në të gjitha mediat botërore, sepse jo vetëm lokale, por edhe botërore, kishim një evidentim të vlerave të qytetit të Gjirokastrës dhe të vlerave tona historike dhe kulturore. Festivali folklorik kombëtar i dha një shtys më shumë vizitorëve dhe njohjes të qytetit tonë në arenën ndërkombëtare. Kuptohet që bashkëpunimi me biznesin lokal, me strukturat, me komunitetin është i rëndësishëm apo jo? Sa i përgjigjet komuniteti aq më tepër bujaria gjirokastrite në këto ditë të organizimit të festivalit folklorik kombëtar, spikati me vlerat dhe me qytetarinë e saj?
Në periudhën e festivalit uvre një numër shumë i lartë i vizitorëve, po të shikojë Gjirokastër gjatë gjithë këtyre ditëve ka qenë totalisht e prenotuar dhe qytetarët Gjirokastrit me qytetarinë dhe bujarinë e tyre dhe me mikpritjen e tyre e përballuan dhe këtë fluks të lartë vizitorësh duke patur dhe vështirësi, por duke mos lënë asnjë vizitor të kënaqur. Kjo është impakti në të gjitha rrjetet sociale dhe platformat Booking apo që shprehet një kënaqësi dhe një lumturie vizitorëve për qytetin e Gjirokastër dhe për mikpritjen e këtyre njerëzve. Pra, Esmeralda, ajo çfarë është për të theksuar është se edhe në këto ditë vazhdon sërish, pra në këtë fillim koriku vazhdon fluksi i turistëve. Nuk e di nëse do kesh një pyetje. Jo, kam një pyetje sa i përket çfarë i tërheq më shumë tek Kalaja e Gjirokastrës. Kalaja e Gjirokastrës për vetë faktin në pozitën e saj gjeografike, po dhe për pozicion, për vlerat e saj historike, është një kalat më të mirë mbajtura jo vetëm në Shqipëri, po dhe më gjërë, për karakteristikat e saj dhe për historinë, këtu kalojnë disa periuda, që në periudën e principatave, pasaj vim në periuda e pushtimit Osman, dhe më vonë edhe me periudën e mbretërisë. Këtu vrejnë të gjitha llojet e karakteristikës, si në aspektin arkitektonik të saj, po dhe në vlerat e saj historike. Çka për të theksuar Esmeralda, se pjesë e Kalas janë edhe tri muzeumet, është Muzeu Kombëtar i Armëve, Muzeu i Armëve Gjirokastrës i njohur, është Muzeu Gjirokastra që prezanton vlerat etnografike, kulturore, traditat e zonës e Gjirokastrës, dhe është muzeu, në qofë se do njifemi këshu, ku njifet i famshmi 7 pengjeret, pra burgjet e ish periudës komuniste, që elit e ish periudës komuniste, të cilat kanë funksionuar deri në vitet 60 dhe më pas u zhvendosën për shkak të, sepse Kalaja u kthyer në monument të vizitushëm. Pra, turistët kur vizitojnë Kalan, kanë çfarë të vizitojnë prej vlerave historike të viteve të hershme, deri të periudës komunizmit. Pra është një monument që gështeton historinë me vlerat arkitektonike dhe trashëgiminë kulturore. E kuptoj. Çfarë janë objektet? Është një gujë e pasur. E kuptoj. Përveç Kalas, çfarë kërkojnë të shohin tjetër nga këto monumente të veçanta, shtëpitë karakteristike turistët në Gjirokastër, vendas apo dhe të huaj? Cilat janë destinacionet? Në qytetin e Gjirokastrës, si që përmënda edhe më parë, në qytetin e Gjirokastrës, pika e dytë me vizituar është muzeu etnografik i qytetit, ku veç përshkak se ka një rekonstruksion së viteve të fundit, muzeu etnografik është dhe shpia ishë diktatorit në Hoxha, dhe këtu turistet ka një interes të madhë si për etnografin e kësaj zone, po dhe për ishë diktatorit. Gjithashtu kemi dhe shpinë e Ismail Kadares, pasi ky poet Gjirokastrit, ky shkrimtar Gjirokastrit është në më të njohurit në botë aktualisht, dhe ka një interes shumë të lartë dhe për këtë shpi. Theksoj faktin që dhe shpia e Skëndulatëve, apo dhe shpia e Zekatëve, të cilat janë shpi unikale, jo vetëm në Shqipëri, po dhe në Balkan, por vlerat e tyre historike dhe arkitektonike, janë shumë të vizituara. Këtu flasim për qytetin e Gjirokastrës, ndërkohë, po të zgjerojmë më tej, kemi dhe parket arkeologike, apo objektet e kultit. E kuptoj. Sa i përket turistëve vendas, e kuptoj, turistë vendas që duan të vinë të shohin këtë pjesë të historisë tonë, ka? Apo përgjithsisht janë të huajt ata që janë më të interesuar? Na vetë statistika që neve administrojmë, po. Në statistikat ja administrojmë neve 60% e vizitorve, 60-65% e vizitorve janë të huaj, kurse pjesa tjetër janë vizitor vendas, dhe jo vetëm shqiptar të Shqipërisë, po dhe në treva tona si Kosova apo Maqedonia, të cilët kanë shumë interes për të evidentuar dhe për të parë këto vlerat të qytetit të Gjirokastrës. E këtoj, ka ndonjë guid, ndonjë fletpalosje, ndonjë info point që i orienton, për shembull nëse ne vim në Gjirokastër, po ne nuk e njohim, nuk dim se ku duhet shkojmë, duhet futemi në Google, apo ka edhe ndonjë pik që na orienton se çfarë duhet të shojmë, cilat janë gjëra që duhet patjetër të shojmë nëse vim në Gjirokastër? Bashkia Gjirokastrës dhe Ministria e Kulturës kanë edhe subjekte private, kanë vendosur disa pika, ofrojnë dhe guida për të vizituar gjithë dhe për të sqaruar të gjithë vizitorëve se pse bëhet fjalë për këto vlera të mëdha. E kuptoj. Mirë. Njësër harta është, njësër fletpalosi është, Esmeralda, që shpërndarën si nga institucionet publike, ashtu edhe nga institucionet private, sepse kuptohet që zhvillimi më tepër i turizmit e ka bërë dhe komunitetin, biznesin lokal të sensibilizohet në lidhje me rritjen e vizitueshmërisë dhe akomodimin dhe kushtet e shërbimit për këta turistë. Pikërisht për këtë kuptohet që një pjesë e kushteve të shërbimit është edhe orientimi i tyre në qytet.
E kuptoj. Po, pra janë të konsiderueshëm dhe institucionet publike, pushteti vendor dhe strukturat ashtu edhe biznesi lokal. Madje është interesante sepse bizneset akomoduese ose bizneset e shërbimit në tarifën e tyre ofrojnë edhe guida. Pra, nëse do akomodohesh në një hotel ose në një bujtinë në Gjirokastër, nëse një turist i zakonshëm do akomodohet në një hotel bujtinë, aty krahas akomodimit ka të ofruar edhe shërbimin e guidës turistike. Pra, janë djemë dhe vajza të rinj, gjimnazist student, të cilët shoqërojnë turistët në pikat më të preferuara duke i shpjeguar atyre për historinë, arkeologjinë, vlerat historike, trashëgiminë kulturore, duke e bërë interesant dhe duke synuar koshtrirjen e qëndrimit të turistit në Gjirokastër. Punimet artizanale janë një tjetër gjë shumë e bukur, të paktën për mendimin tim në Gjirokastër tek pazari, sa i tërheqin të huajt. Ka një rritje të shitjeve, do më të njën të interesuar dhe t'i blejnë që t'ken diçka një kujtim të bukur me veshje tradicionale apo me punimet të tjera nga Gjirokastra apo vetëm t'i shohin edhe t'kalojnë? Ne në bazë të informacioneve që kemi dhe nga dhe artizanët lokal, po dhe gjatë këtyre ditëve të festivalit të cilët paralelisht me festivalin folklorik organizuan edhe panaire për artizanë të ndryshëm, të kulinarisë të ndryshëm, të cilët evidentuan vlerat e kësaj treve, themi me plot gojën që ka një kërkesë shumë të madhe të gjithë vizitorve për të blerë punimet e gurit apo punimet e drurit, si edhe robat, veshjet karakteristike të zonës, të cilët i ofrojnë disa nga artizanët, gjithashtu edhe për kulinarinë e madhe që ka kjo trem. E kuptaj. Mirë, zoti Duka, të falenderoj shumë. Kjo që të gjithë, do me thënë, kanë interes. E kuptaj. Të falenderoj shumë që ishe sot me ne dhe për këtë qërime. Blerim, të falenderoj.